Banorët e lagjës së përmbytur Prilepska në Kërçov janë kthyer në shtëpitë e tyre, por aty thuajse gjithçka është shkatruar nga përmbytjet, ndërsa e gjithë lagja është e mbuluar me mbeturina dhe ende pa pastruar, gjë që rrit frikën për shpërthimin e ndonjë epidemie. Doreka, imam golema maka, sodeći nas me... Evo sine, evo včera si dojdofme ovdje. Orientit shtëpiake dhe mobiljet e dëmtuara janë zirë në oborre të shtëpive ose në rrugë, duke i rënduar edhe më shumë gjendje në teren. Banorët kërkojnë nga institucionet kompetente që sa më parë të ndërmerren masa konkrete për pastrimin dhe rregullimin e situatës kaotike në lagje. Ata theksojnë se është e domosdoshme të gjendet edhe një zgjidhje e përhershme, pasi ekziston rreziku që përmbytjet të përsëriten në rast të rreshjeve të dendura të shiut. Po ashtu banorët u bëjnë apel të gjithë atyre që kanë mundësi të ndihmojnë që të solidarizohen me ta në këto momente të vështira. Sose kupatilo, kreveti, regali, sve živo, šporeti, električna, frižideri. Evo ovdje ovaka poplatano, ne samo mene, na site ljude što ne patila. Sve propasni, i frižideri, i sunđeri, i kreveti, i mebel, znate što imavme. Evo na lice mesto, kolite ispravni sve iskrše. Natre, ke sin mi, ke čerka mi dolu. Nemame ništo da poseli me, ni ništo, ovdje ovaka ne se živi. Niko do sada nije došlo da ni pomogniti. Tamo što ni dada pojednočebe, ete natre to što ima, ovdje dojde vojska, sobral nešto, ušte imame frižideri sa sve jade, ne to ne se jadit. Ostanav me ni na nebu, ni na zemlja. Koje što ima naši braća muslimani, sestri muslimanki, risijani, pa bilo koje od verata, mi smo sve isto. Site sme pred Allah Đelešanom isti. Koje što ima možnost, koje kako što može da ni pomogna, ne samo za mene, za site ljudi su mali djeca, što se... A ima mnogo? Ima cijelo ova vaka malo to. Ovdje beše kaos, ne se znajuće ko je pađa, ko je pravit. Ja imam odvete koliko i portezi. Situacija ne je v red, za spijanje nema kade, ker džaka moj spija, majka, brat. Znači, natre voda mnogo. Nemate više uslovi za život, za živenje ovdje, verujte me. Kako što rekla, pre koga beše gradonačelnik pred ove recimo prek Aleksandar. Obete da kad će gi davat stanovite i Valindom. 15 metra od rekata da se preširi korito. Nema ništo. Apel do građanite, do ministeri, da se pomogne ova Prilepska, da se napravi nešto. Molim me da site gradonačelnici, da site Evropani. Ovo je više uslovi nema za život. Cela po kući nam je zamena. Deca, ovdje treba da se gleda kako ona di po-visoko, po-golemo, za da ne ide voda, nije sme so deca mali. Šta spijame po ulici. Kaj da gina? Nikoj ne mi pomaga. Koji će ti pomogni? Nikoj ne mi pomaga, ti plus bolno dete su. 3 godine mi ima dete, to ni mi šetan, ni mi prajt. Ova mi beše bolno, drugo to beše bolno, po bolnici go nose. Seko godina vaka se poplavo, mi seko godina begame po patišta spijame. Dojde vojskata go čiste i go stajave go džubret ovdje i nema taber da dojde da se prli. Decava para, al kade pari ku që izlezi në uva vremen. Ndërkohë gjatë ditës së djeshme ka nisur punën edhe komisioni i formuar nga komuna e Kërçovës për verifikimin dhe evidentimin e dëmeve të shkaktuara nga vërshimi.